Taksa dhe naftës nuk do të hiqen. Dhe këtë nuk ka protest me drita iPhone-i dhe blokim rrugësh me goma X5 që është bën. Taksat e naftës nuk do të hiqen, sepse çmimi i energjisë nuk do të rritet. Ky është thelbi i moralit dhe arsyes së kësaj zgjedhje. Do ta fusin mirë në kokë gjithë ata që flasin pa u informuar, po duke përsëritur si në jermë fakte krejtësajuar, se ato 650 milion euro në rastin më të keq, ose dhe ato 290 milion euro në rastin më të mirë, që do duhet i paguajmë deri në fund të vitit për të mos ngarkuar asnjë familje shqiptare dhe asnjë biznes të vogël me një faturë të rëndë energjie, nuk kemi mundësi t'i paguajmë. Nëse ndërkohë mbajmë dhe taksat më të ulta në rajon, se në Europë po e po nuk diskutohet, qoftë për individin dhe qoftë për biznes të vogël, kemi dhe kontributet më të ulta shëndetësore dhe shoqërore në rajon, se në Europë nuk diskutohet, dhe me radhë. Dhe jo vetëm kaq. Jo vetëm do t'i mbajmë. Po siç do ta shihni, nga paketa e rezistencës sociale, do të vijojmë të ulim akoma më tutje taksa mbi pagat. Po për ata që realisht kanë nevojë për mbrojtje. Dhe jo domosdoshmërisht kanë vetur. Për mua dhe për qeverinë, çështja themelore sot nuk është si të mos na dëm koka kur mbushin veturën me naftë. Po e para, si të mos faturohet kriza energjetike mbi asnjë familje apo biznes të vogël. Dhe si të kompensojmë rritjen e çmimeve të shportës, jo të gjithëve. As atyre i vinë ulërin këtu poshtë për të eksituar njerëzit e shqetësuar dhe të nxitur nga duar të mirë një ora që të vinë këtu. Po, qindra mira shqiptarë që përgjithsisht nuk kanë as vetura, nuk kanë as iPhone. Dhe nga ana tjetër, për ne është e rëndësishme si të mos u dhëm koka nga çmimi i biletës atyre qindra mira qytetarëve që nuk lëvizin me katër rrota, personale, apo familjare, apo hypin autobus. Dhe me qëra fjala, me që jemi këtu, qeveria do të paguaj vetëm 50% të shpenzimeve të zakonshme për naftë të gjithë funksionarëve që kanë një automjet shtetëror në dispozicion, që nga unë, tek ministrat, tek deputetët, dhe deri tek drejtuesit e tjerë të administratës. Pjesën tjetër shpenzimeve, të gjithë le ta paguajnë nga xhepi i tyre nëse nuk kursejnë dot.